Personat e arestuar në kuadër të dosjes Metamorfoza, biznesmeni Pëllum Gjoka, ish drejtori i forcave operacionale Oltian Bistri, Edmond Preka, ish efektivi Ardit Hasan Bega dhe ish prokurori Gjeva Jelita i janë drejtuar gjykatës së lartë duke ankimuar vendimin e apelit të posaçëm që i la në burg. Avokatët e tyre pretendojnë se komunikimet në aplikacionin Sky nuk mund të merren si prova, pasi sipas të akuzuarve nuk janë siguruar në rrugë që parashikon ligji shqiptar nga ana tjetër. Spak shprehet se zbërthimi i bisedave të këtij grupi kriminal zbardhi vrasje, shpërthime me tritol si dhe skema korruptive brenda radhëve të policisë. Pjesë e kësaj organizate është edhe grupi i bajrave në Shkodër si dhe Ervis Martini i zhdukur prej më së shumti se një vit në rrethana misterioze.